ai do një regjisor, vetëm Steven Spielberg i bën këto filmat më dhejnë, sepse skenari unë jam... Skenari ne ka gati jam, Steven, kështu që vetëm të vetë ofrohet. Por një realizim i jashtëzakonshëm të stilit të Spielberg, do ta kthente këtë në një ikon. Unë e përmenda Pearl Harbor, po ka dhe filmat të tjerë me temë luftës dytë botërore që nuk ka në një fabul të jashtëzakonshme. Shpëtoni ushtarin Ryan. Për shembull, çfarë ishte? Tre vëllezër, dy vranë, njërin ta shpëtojnë që mos vritet dhe ai. Por realizimi i filmit është i jashtëzakonshëm. Ndërkohë ne kemi një fabul të jashtëzakonshme, kemi një skenar që jam shumë i bindur çfarë ka bërë Julieti, por ne duam një realizim që Shqipëria me të vërtetë ai film të kthehet kult. Dhe ai diskutimi Bruna që ata filmat e kohës komunizmit me temë luftës dytë botërore ishin kot, unë them që me këtë film mund të bëhet përmbyllja e madhe, jo ti shajm ata filma, por ne po realizojmë një film më të mirë se sa ata. Dhe ngjarja ja ku është, dhe aty ka gjerman, italian, anglez, amerikan, shqiptar, do më dhe kuptonit se nuk kanë, aty nuk kanë vetëm 30 amerikanë dhe kanë, një ngjarje. Kanë anglezët, kanë gjermanët, janë komunistët, janë ballistët, do më dhe është shumë komplekse fabula, nuk është e kufizuar. Qartë, mirë.